Si që thash edhe vlogin e kalun, një meti me bullin Soni po dojnë me lujt. Kanë ishëm një natë madhe dhe që bile kanë orë me ketë, qëtu me marë me kesh të i të daje. E ta shëna të një këtu me këto djel mushat. Me shku Soni me lujt. A ka drit që kjo shle? Pa pa, ka drit, ka drit. Sa më tush ka drit. E kina edhe këtu. A kja bosi. Bosi a kja. Ej, kush fiton sonte? Une! Une! Da e mushi! Da e mushi, mushi, mushi! Da e dal! Shka me fort, ka të një loja. Ku... Nëj, kush me nërë që përdo? Ulli. A be, iku ati. Tas një që kiki ka përti ma vete. Ka me i ropi shman që u ka ullën. Ka me i ropi shman. Ka me thonë, pseve nuk i na lujt, pseve se unë se këmë. Se nuk i na lujt? Një, masa në e fort. Në në shpika valcët. Ma mi në shpika valcët. Si me shku në dasin në valcët. Ej. Ja loq. Vëq, Nimet, une e di që shlu në sonë ti. Që 15 vjetë lu në sonë. Kallë të e këtë. Vëq, me bo me të fitu e. Shansa së. Qeq. E di më, sikur ti koshor ka me lit me ketë. A mund ish me fitu? Qa shojka? Ama e di... Profesia unë e kam, po se unë ushtroj. Ama, shembol, e di që shtë në problem më la, këto pahiri e shti kosh. Ja, të s'ka pahiri. Pahiri me t'fitu. S'ka pahiri, s'ka pahiri. Pahiri me t'fitu ki, ti e. Pa dhe mu dhe ti. Shansa. Ko e di? Ha? Më se bashkë me sigur. Unë i kod kod s'ku mbytëm. Pesa dhe FIFA. Aha, ja një si kima rëzumë. E ku ati? Majmon, e ku ati? S'kum lujt, s'kum lujt. S'kum lujt, s'kum lujt. S'kum lujt. Ne, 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 ne. Semafori është i gjelbërt. Që se respektoni komunikacionin. Ashtu pra. Edhe rripin e sigurimit duhet me bëndu. Po, edhe sigurimit edhe rripin e ka ishin. Po, një metin që se ka vënu, se një metin është... Një metin... Po, se di... E ko ka mos lirë. Po, jo, po, e një... Në vendon e kam një policë. Po, edhe i tam... E, zna e shkoj që më jasë, koj si ti. Su gjuk. Me njerë mishlon, a, po ti a i si gjuk ja. Su gjuk, e me 500 evra kasta. A, falla ti drushe. Mu mlenë. Zemi ja kola ta, tolku qini kola ta. Ej. Tu më natën e mi. Fol mirë ose hesht. Ua. Kjo është strenja. Fol mirë burhen ose hesht. Kjo është kampanja. Edhe është, kjo është muzikë, kjo është kjo është. E di shka o pula se njuni piktin dhe mas ne ka me kajt. Yes! Shti ket janë të knu, e? Njuni piktin dhe mas ne ka me kajt. Fush! Unë e apet të knoj. Kë i dije? Ku ava jo? Ku ashtë semafora? Në semafora? Në semafora ku? Ska semafora, ku zhëndegje ashtë. Këto, shumë me shkua? Ku zhëndegje, rejthi! Ku? Shto me lakua drejt. Lako drejt. Lako drejt. Ajde lakova drejt. Që jam t'u laku, qere balonin, jam t'u laku drejt. Qa jo? Shumë fort. Unë është me lakë, që këtër majtë me i kapinë. Që këtër majtë me i kapinë. Se më në të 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 Me pa durim jam të e prit këtë përleshje. Hajde. Ardhëm të kjo veni këtu. Së njëm të umor vesh a FIFA a 5 me një. Kje lu 5 me luj FIFA. Në dhe FIFA në luj po. Po, luj 5 kina me gjithë, masaj luj na FIFA. Ok, po, bëjnë e një me një. Si ba, a njëra për barë. Hajde. Njërë, 5 një. Si ba, të Shumë i vendos të gjoni. Shumë. E që në parove, kush kesh i fundi? Kush kesh i fundi, kesh apet edhe i pari. Wow! E, sot i kam do fjallë, shtu? Ska. Ti u kesh rinjë këtu, a, si në shpitanë. Pa, da, kja shpjen me dit. E, që dhe me thonë dhe me kime fitu një mejtë, na? Kjo kje e por, da. Ska
Allah, ku ka pësi gemenski, kësi loja, mund t'i thot. Kush me anon një që këton? A, para se me këshir, para se me këshir vlogin, shkune koment. Me njerë, sa ta shem një këtë pjesë, shkune koment. Ta shë, a mujnë me gjejtë, a bulja një mejtë, fiton. Unë me në që, një mejtë, fiton, me nërë, se lungë shumë moti. A ma nuhi, a me nënë që buli, fiton. Edhe buli me nënë që vetë, fiton. Edhe një mejtë me nënë vetë që vetë. Që që jena dy mejtë. Unë një mejtë me Ta shumë mi që po thuni ju, mos harroni, sa ta shihni këtë pjesë, domethënë, shumë në koment. Kush fiton? Nimo e gjithë. Sun gjoki. Do të luaj pes. Okej, e shlej për të janisë loja. Këto janisë në lojës, ama vetëm nëzemi, okej? Okay. Ta shofëmi. Warma. Po, warm up, ta shok me mas tek shka me fitu. Ta zhëndani së për nëve për dosta. Për ndresh kontrolat. Bule. Ska në vojnë ndresh. Ska në vojnë ndresh. Po, ska në vojnë ndresh. Ti lumë pa kontrolat ndresh, ta. Ti lumë edhe pa lojtar. Ja, pa lojtar së. Lumë në betë i mësë zajbat. Po që zdojnë. Po shkot kamera në tri. A të janë njës loja. Ajde, ku shumë e ta ljumë? Arsenali me Manchester City. Manchester City, ne? Pa. Sa për djeni, Arsenal dhe ka 500 vend, a Manchester City e ka? 200 vend. Parin. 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 Parin e pasti. Ajde. Ajde. Oh. A ju përgojnë qëtu? Ja. Derbi loj. Të koncentruar këto qunat. Deri në pik të fundit, të shohim pra. Shako Hoxha është këtu. Par ta komentuar lojen. Shikuas të nderuar. E ka topin, e ka topin dikush, se di asë nga, ajde, shkojmë, shkojmë, opa, dhe 1-0! Opa me janë! 1-0 dhe Bulli është loser momentalisht. Shkojmë pra. Kemi vetëm 11 sekonda loj. Nele, falë komentatorja. 11 minuta loj, smarokas për komentator. Dhe këtu, a do ketë barazim? Jo, a do ketë? Dhe barazon Bulli. Nimeti tani është në stres. Në stres, po. 1-1. Loja është derbi momentalisht. Shikuas të nderuar. Oj! Oj! Është, rivën një nga këndi. Shkojmë pra. A do ketë shënim. Goli këtu, Nimeti. Pozitja është loje. Pozitja është loje, ndrëta. Ku ej. Tokja për, për me komentu loja. Shojmë Mesut Ozil këtu. Shohim pra, a do ketë atak për sëri nga Bulli, oh, jo, Mesut Ozil, hum topin, por aty është golmani Leno. Ka pozitja shloje. Pozitja shloje. Po, qo, po. Dhe, oh, këtu arbitri nuk referoj faulin. Nuk ke faul. Nuk këtu më të A do ketë gol? A do ketë gol? Dhe, 2
Një për Bulin, momentalisht je një loser i vërtet. 2-1, është minuta 25, miq të nderuar. Adoket dhe një gol, por jo, është në sulm Arsenali. Buli është në qendër të vëmendjes tani. Ketë gol dhe nuk ka gol, do të ketë ati rivëndje ka këndi. Ti je një luzer i vërtet, ti je një luzer i vërtet. Dhe 3-1. Ku janë fjalët që i thojshe? Ku i ki lofët o karanfil? Më sot e koncentrëve të lutë na. Dhe tani kanë ardhur momente të vështira për Nimetin. Mirë po, nuk ka të gol. A do ta shënoj këtë herë? Jo, nuk ka gol, nuk ka, a ka gol, nuk ka gol. Tok një veti. A të glupim rejna. Dhe, kjo është një maestro i vërtet. Ndërsa kjo është një loser i vërtet. A do ketë gol për sëri. Dhe 4-1. Ta ka kucot golin, lëq. Unë e koshin një golin, a manë soni. Lo, do slëk e kina ata në të kucat në. Ka oti. 4-1, shikuas të ndëruar, 15 vjetë karierë, ti humpë një burhan që luan soni vetëm 2 javë. Kjo është burhani, ndërsa kjo luzeri. Dhe ka këtu akcion i ri. Pra, përfundon gjysme pjesës e parë. Gjysme pjesës e parë. Qa, lopët ka njës mi hongë, ma. Momentet e vështira për Nimo Sujukin, i cili premton të paralojës do të mbush gola Burhanin. Shikuas të ndëruar, jemi këtu me fërymba të ndalura se çka do të ndodhë dhe në fund të lojës. Nimeti është një në stres të madhë. Këtu janë dy djelmosha që premtojmë shumë. A do ketë gol të pest? Dhe 5-1! La manita! Tuta është shkoq gëllin, shok jem, më s'fol më personi se tu ka dhi karjera dëst. A t'ja shëna me një go? Jo, më s'ja shlo, më shë golla, 10-0 fitoje. S'kam gjuna. 10-0 fitoje. Ja, s'munë 10-0 se ja, më ka thonë. Më falë, 10-1. Oj, nuk ka gol, jo, nuk ka gol. 5-1. A do ketë gol? Jo. Atak i ri. Burhani i fort në mbrojtje nuk lejon që kundrështari i ti
ta mbosht. Se kum prit bidimetit që ta seriosisht. Shumë i fort të përse zdi shka ka. Ska ndi të dhe shka të avla. I thash e paralemrova, më sprem të shumë. E moshi ngolla. Ato ketë gol të gjasht. Jo, këto lu mor. Masa i thot, i me t'i zet nële vla. Ato ketë gol të gjasht. Jemi këtu me frima të ndalura se çka do të ndodhë deri në fund të lojës. Çka thua këtu? Është gol i 6 apo jo? O, këtu ka një tallje të vërtet. Mos luaj me çfarë zgjozë, s'van, lëshoja një gol. A do ketë gol Ganimeti? Jo, Buli, tu agresiv mjaft në mbrojtje. Mesut Ozil. Atak i ri për Bulin. Dhe ato ketë gol të gjasht. Dhe gol i gjasht vjen. 6-1. Shikuas të nderuar, Kid Jeoli nuk ka drejt me fol. Sot e 100 vjetë. Sa të mu mesu, ej, valla, bila, sa të mu mesu. A një të lytë futbal, apo? Koshorë ka më thonë kjo? Koshorë ka një të lytë. Ku? Ja, ma kam shengoj. Valla, ti s'ki drejt me folë, ma. S'ki drejt me folë. Unë atë ma beti në thash, valla. Kalëzën loja, s'pë folë, unë. A dhe thash që kjo shpje e me dytë. Minuta e 82. Burhani shumë afër fitores. Burhani fiten? Ta ka dhej karierën. Ta kësha di vëllohë se të shumë bja morali, ta kësha lëqu. Buri ma demi ferës, bulli ti. Kalgo, që ki gollë arash për ti? Dhe shojim, ato ketë gollë, gollë të 7. O, jo, Burhani tenton të bëj driblime të ndryshme, por nuk është i sakt. Nimeti tenton, por jepë një autogol, Bulli, loshtë kam jepë një autogol. Dhe rështë një hapi dojtë. Autogol jepë, loshtë kam autogol. Këto ka njësë me lujtë lojtë tjetër. Nuk e di që ka me ndodhë është për mu sot fitu së Bulli, definitivisht. Shka do që ndodhë mas kësa i lojës në tona, nuk marë për gjithësi. Josh 2, ej. Josh 2. Josh 2. Ej, bërë një subscribe kanalin, nëse kini gjuna për një metin. Nësë për hatë. Ama për një met, qka ke puna që i hupe? Ekipa ke e lisht. Ekipa e lisht? Ku shi dhe me shka Arsenalin? Ha? Arsenalin, shi dhe me. Aba Josh 2 hupe, o vlo. Me kon kishu hup 1-0. Josh 2. Basket kini lujt. Kini atë detarin e fort. Në Arsenal. Me, no, në hali me. Unë e fitova 3-1, a me thash se kana. E ti edhe si dhash zor. O shaj, të njësës. E lisht kam, në kyshko e shdini atë rezervën. Gjosh dytë fitoj. Po të rëlloj e kina lujtë. Po farë të rëlloj e mërë? Kanter. Po shko ka lidhë e mërë kanter, ok. Kjo, njëjtë. Po nuk njëjtë. Po jo me vla, më shkësëm shka me inqizu, Alosh. Gjosh dytë ta ka upë karierën. Që edhe më shkëta e fitova 2-0, se lansh në gomë me inje. 2-0 me Gjosh 0, sa ka dalë? Sa shantë më dhe me të më fund? Kjo kalzohet? Jo, valla, jo, valla, e për të më të e kam gajlin. Shaj, amara, shaj, më su më më ban. Me të fitue, jo me si dhash sa. Valla, e më në po të kalli drejt. A, e më su za e bërë që të një. Si pas këtë në nësë. Gjosh, dy.
Ti shoka lidhe. Po se të rrash shpinë, a ki u po vlo? Po dhe fitohu ashtaj. Po la, nuk kuot. Faktikisht. Nuk kuot. Se s'kuot. Po qish, pëse më kuot? Faktikisht diloja i kun fitue. Po fart diloja mëre? Po, atë. Tka, tka. Zemja që kemë. Po të arë, ato. Po dhe në zemja. Po dhe në zemja që kemë të një. O, gjosh, dytë ka pelt. Ski drejt me fol, heq. Gjosh, dytë. U zip qeni të lujt alamo. Pasu së pedi, që dhe shka të fanit. Sërëzisht, Allah. Na në loja po shkojnë, Allah. Ja, ja, që edhe që këtë, në të ma fitoje, edhe atëre japë dorë. Po ti dush vje dorë, edhe komën dush me Allah, në kryje, në kejtë dush me Allah. Gjosh, dy pu me më fitu, dikush me në sekshiri sonin me si, jo me marit gjestikin dorë. Ja, Allah, ti s'ti shakanë, shusë më pare ta, si ti. Shërë Allah, të me një lojt e që me lujta. Po qarë Allah, ne po sa Allah, dhe i sabah me të mësu, ki di këto, a? Ove në martë e atë. Dhe i sabah me të mësu. Jo, ve që, edhe që këtë lojë, ne ta fitoj edhe shkoj. Po sa Allah, sa lojë do të me ti fituë? A? Sa lojë? Që këtë me ma fituë, dhe u sa po ta ka fitu një. Po më unë ja fitove. Po ve në zemjën që e fitove. Jo, jo, kësë. Si s'kuë taj Allah. Në zemjën që e fitove. Kja lojë, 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 Zemjën tre njaka. Ecë mërë e tona. Sa i vika i nati. Që se pranoj që kime? Nime, pëso, nime? Pranoj me vla. Tu i kum hupajt, si burat, kum hupajt. Se orë ka unë vokë që e punë që e pranoj. Dhe ki ka upa? Kur ka upa? Që është taj tila? Po, a e bonat lojën në zemjën mu kona jo. Qish mundet me hupë në zemjën njeri? Të nime e ti hupë. A dhe në zemjën dhe kështë ka upa? Gjosh 2 oti, ki i fok, ki i fok të në kamerë, Gjosh 2. Mi mërë du di bërë Gjosh, Riva. Ku, ku, ej. Mës më ngu të pacientin. A bash pacientin me nërë. Zhit. Bash pacienta. A u knatëshe? U knatëshe, apo kur, jo, kur slu ishe ona, u knatëshe, në gaming, kur slu ishe. Të bëjke qefi, apo? Gjosh 2, Gjosh 2 të kapitu. A dhe me një din gjosh, unë e thun një din gjosh lodhë, na. A ti gjosh gola i gjongë, para. O ti shumë, o bëli, vala, ti ish pa shpirë ti, ja. A vëllo, po kja boni ka të dhe gola. Ka ti dhe gola. Një qenë unë e nita që ta. Një qenë gola e boni, që me gola. Ka me mush. Jo, unë nuk një më vete që ka me mushë. U zdi që që gjosh atë një qenë gola, me është ti këtë publikën së ndjopi një qenë gola. Jo, ti shka ke puna se, se kësha dhe unë qash gola. Po, te kjo, te studia, ja nisi, une e lujqen 15 vjet, une e kam te shpia, une e vaja shtu, une e qeni po, finin. Po, po. Po e di Allah, shka e nisi. Bile, bile, e di shkam ta muhe. Halla. Javoni, gore, shu, me marën sonin javoni. A ta lojnë, pe lojnë atke. Shtu një gola, pe. Pe lojnë atke, pe lojnë, shka me bobo. Ski drejt me folion e me të 7-2 të hup. 7-2. A, shtere, të më bërë me hile. Pse? Të më bërë me hile, me 2-0 e fitohet për në lojt. Ku e fitohet? Që është këtu? Pave 2-0. Pave 2-0 vërë 7-2-3. Sa, më këtë, ej, ma ki, me morin, ma ki prishe edhe mu, bulli. Sa shpert. Shumë i fort ka me konë, nëse pas në ditë, ovla. Që është vëllo se ki ditë? Unë e ka me organizu turnir. Turnir ka me organizu. A ti ka me të marrë me lujt? Dimu që kam tha, se parë zitë manali muhabet në gjish. Me marrë javoni një Sony, edhe me bo gaminga me Sony. Me kanë me bo gamingu ne? Me kanë me bo, dhe unë vetë gjithë me fitua. Luzerin, me marrë në gaming, se hapa zare. Luj shalot, që ku amin se e di për shaj e i fort. A di shalot me lujt, tyve? Për një metrë, no? Po. Vec ka dhënë që asë formë diti me lujt, një metrë në që ati i dalë. Një metrë së nukoj dytë kërkon. I para, ali pse ga u. Ska lidhe, po. I para, ape, t'ka dhe me në vetë. S'fol. Po s'fol një prejtë, ca. Po që me prejtë, Allah, 7-2 të u. Ja, ka me ashtë qëtë. Jo, mos e ashtë lo, që t'ka mos e ashtë lo. Ja, Allah, këshirë sa të bërë më abet. Ani, s'ka lidhe, mos e ashtë lo. A mune, s'du më këshë qënia, Allah, për më përlojë. S'u bësh ashtë nia, s'u bësh ashtë nia, dhe mos luj. Mas luj, mas shumë dhe mas shumë t'i shka mune t'me ndonë një qytek me hongër edhe qaq. E, me qaq s'ka lidhe, bane nga. Sa 2-0, aaa. Unë e thë shka me aqutë t'i fitu. A dhe sa loja dhët me t'i fitu, be, 8-2 t'u.
Unë e thashtë, e alqena ti jo, jo fitoj. Ma Allah, ma se së... A di sa keq pëndinë në shumë momente. Se e bërë Allah, stale atë du me të fitu që qime ma dhëndohë më. A të fitoj? Qish ma i forë? Stale. Po pëse se e bërë? Po në hupa ma, zda me thënë që është e lishtë. A pëse se e bërë? Për që këtë loj, pëse se e bërë? Kjo të tretës ka në nëse se e bërë. Po Allah, po ti më shtinë me bëjtë e kjo. Qish të tretës? Ha? Grafika i që mirë. Oj, grafika. Fa grafike mare. Fitaj. Përshëndet e pak kamerë. Dhe një këllim. Përshëndet. Dhe një. Para dhe një, i ko, dhe i sa baka me nejta. Ja, s'ka me sapë. A të fitoj? Fitaj. Preznatja që jam e i fort. Ja, ve qëfarti. Pse? Por sot fitoj. Sot fitoj, po. A më s'ka në konë dita e ime, dhe që e. A më sa dita jote? Dita e ime burët më kamerë. Pa që di. Ata nali me maket. Ata nali me. Këmbra ma zumë. Qëtu du të me nali vlogin se seriosisht. Pa bat e ma dhe si mdo këtë me kamion. Masakër këtu o bo. Më saroni me bo subscribe. Për një mejtë. Edhe këshu më saro si të kesin e këm të pështar këtë jam nali. Bulli lip fer. Po, mujt me shënu ati në komente. Këshoj fort për 5 në shuje komente me bulli në me lujt. Si do ma sifa. Ajde. Ame e kamion. Ame e Kame, ne jam më i fort, a mos taj pse ashtu. Po ti je më i fort, ti. Ti se go i fort, vëlla. Po. Fort night i fort. I fort, o. Pes i fort. Pes i fort. FIFA po. Cëllë loje i dyti loçk? Kërkusi e i dyti, sari i pori, 10 gola i ha. Ha? Shagolida jo këshar kësh. Fol mirë ose hesht. Ose luj mirë ose mos luj mirë.